Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, është ndalur në zonën e spitalës, duke dëgjuar nga afër shqetësimet e një komuniteti prej mira banorësh, i cili vijon të jetë i pa integruar në jetën e Durrësit urban. Gjatë bisedës me banorët e zonës informale, ajo u njoh nga afër me shqetësimet jetike të zonës, siç janë ushqimet me lista, kabllot elektrik që rrezikojnë jetën e banorëve, rrugët e pashtruara, kanalizimet e bllokuara nga papastërtitë, papunësia e lartë e të tjerë. Ju ndërtoni shtëpia të bukura, paguni taksa, shteti vetëm rënon. Shteti na vetëm paguim, na shtetin. Shteti asgjë për ne nuk bën. Vetëm ne. Vetëm paguim na për shtetin. Ne shkojmë bashkë me fadrom. Shteti na ka fut për nuk është shtëpi këtu, si nuk ka më pak se 5 vjet bank me pagu jo komandë vënesa, jo gjoba, jo të pa pa konsumume. Sa to si kemi konsumuar ato edhimi, sot paguën për shkak të sahatit. Po kemi gjoba jashtë sahatit. Jam unë për veti si kom 5-6 milionë lekë. Për të pagu. Mirë, unë sot është unë kom fëmijë, si kom në migrime, në është anë pak, si me thonë, kom njësë i pak, sa me ju përgjith pak shtetit. Po e qiti si ka vun listën, si ka vun listën, ke unë si ka, kom për mëjtë 8 milion e 9 milion lekë si kom listën. Shki popullë që morën gjithë pa lekë. Të shë qatë be unë, përse shtetit dhe orë nuk vend. Të shë unë vje e qiti për qeset mjëllit, më vjen për vaj, më vje për qatë be. Unë të shtetit i rohe, me morë fëmijën për Italië, mi e pleket funizoj të shoni në unë të më pësjesën e mjëllit të sportit. Ju jeni më të... Ate më marrojt, ne, që të të bëjmë? Jeni ju shtetin, fakt. Ha, po që të të bëjmë? Si të të bëjmë? Si të të bëjmë? Unë të shtetin, se po marrë... Se po... Po... E në të shtetin, edhe lekët e fëmive, unë i kom konsumu, i kom fut në dyqan. E di, ke tregu atje... A që s'mjep një i palek mu? Gratë, që shiste të doshin... A që s'mjep një i palek, këtu unë duhet me dhe në palek, shetë. E di, edhe gratë atje thonin, presim rogën, një rogë që na vjen shpi për me pagu taksat e asaj që shesim këtu. Dheri këtu ka arrit gjitha ndë. Se edhe shumë një sa t'japin, sa japin, po dhe ato të shtje e kanë vjetë mene nuk japin. Të shtje e na do t'am vjetim kjerë mene, nuk do t'japim mene, na po popli këtë shkuj. Se në unë të shtje t'japin. E di, që t'dhe më shumë për komshion, për bashkë qytetarin, për banusin. Se të shtje e punoni për dyqonin, se të punizion në popli. Sigurisht. Me mjëllë, me vajtë. Së si dhe të bëhet nuk e. Kjo nuk është rezultati asaj që Shqipëria s'ka mundësi, Durrësi s'ka mundësi. Kjo është rezultati asaj që nuk duan të bëjnë, e shikojnë vetëm për vete. Duhet shkojmë dhe duhet marim bashkinë e Durrësit për të parë atë si një bashki për gjithë ne. Pas i mbylli takimin e parë në zonën lindore të spitalës, takimi i kandidatës së Partisë Demokratike u zhvendos më pas në territorin e ish-kënetës së Durrësit.